se të marrova. Si jeni? Si kalon? Eshte? Pandi dhe të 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 Kam qenë punë në para të kohë, para Covid. Qa punë e ke bërë? Një bilardo, rra kohë. Ishe punojës apo pronarë? Jo, punojës, normalisht. Punojës? Edhe në hekën nga puna, ta shina pa punë. Se disi se të bërë. Për familjarës i bje tje mundë, se mami, babi në moshës. Për indrit ma ashtë me rrugën të atë? Po. Edhe ta shë të di... Peqari? Po, për peqari. Sa orë në ditë punojshë? 10 orë. Sa kohë ke pa punë? Që e kurë ka rratë Covid. A more ato 2 muaj pagesë? Jo, kam qenë parë e jo. As 2 muaj që more pagesë? As i që. Dhe ta është presim me hikë jashtetit, pas jashtetit së punen, i kanë bëllë kretë të ganë, kretë gjërët, se ti së të bëjmë, ku të hanë, ku të pimë. Sa njerës këni qenë që punë është të bilë ardo aty? Jo, vëtë mundë. Dhe që ti? Edhe pronari? A i ka mëllë fare apo punon vetë aty? Jo, tani punë vetë. Do më në thjesht po që t'ry nga puna? Po, e s'kam në vërdi e tha... Si e ke emrit? Roland. Roland? Kjo që t'ka ndodhë t'ry ka ndodhë apër 100.000 shqiptarëve. Po. Dhe jo që ne kemi propozuar një plan me 5 pika javën e kaluar, është që për gjitha ta që kanë humë vendin e punës, t'jepet një pages për 6 mujtë arshën për 160.000 lekësh në mujë. E kuptoj që nuk i zgjedh halë dhe problemet, po është diçka dhe jo asgjë. Si që është sot situata, ku gjithë legët e taksave të shqiptarve shkojnë për 4-5 oligarkë dhe qindra mira si ty, janë pa asni ka cilë në gjep dhe janë pa asni mundësi për të ble bukën për vetën e tyre, për fmitë e tyre, apo për prindit e tyre. Në qofë sa i pronarit rrimer në punë ty, a i merë 200.000 lekë. Pra, me këtë plan, në qofë sa ti vazhdo në betësh i pa punë, për të faktën 6 muaj përfiton 160.000 lekë në muaj. Në qofë sa i që ka pas në punë, të rrimer në punë, a i përfiton 200.000 lek, një pjesë do të japi ty, një pjesë për të pagu sigurimet shoqërore, kjo është për të nëzit e limarin në punë të atyre që janë dërgu. Nuk ka përdorim më të mirë dhe më të nevojshëm të lekve të shtetit sot, sësa për dëmin ekonomik që ka sjellë pandemija. Por si shpër shef, hap mas hapi, ty po e shtyn ekonomin në gremin. A nuk e dija e patë sot në gjesë, patë një tjetër konstatim, pritet që edhe 20% e shqiptarëve t'i shtonë radhëve të të varfërve. Pse? Sepse paret e shtetit, që janë fakt paret e taksave tuaja, në vend që t'vinë për t'ju ndihmu ju, i ka marri ka fut në gjepat e vetë e në gjepat e 5 oligarkëve. Këtë do t'a zgjidhim gjithë bashku me votë. Për gjitha ta që i rimerën punë, një 200.000 lekësh për atë që i rimerën punë, për gjithë pensionistët një 20.000 lekësh në mbuj për t'paguar ato shpenzimet ekstra të diktuara nga Covidi, familjet ndihmë ekonomike, dy fishim ndihmës ekonomike dhe gjithë kjo paket i kushton shtetit 52 milion euro në muaj. Kaq lek sa i japin një grushti oligarkësh që bëjnë korrupsion me aferat e inceneratorëve. Partia Demokratike thot këto lek të merren në çonke njerëzit që po vuajnë prej vitesh, po tashi me këtë krizë ekonomike edhe më shumë. Edi Rama bashkë me një grusht njerëzish vazhdojnë të japin këto lek oligarkëve. Kjo është paka shumë zgjedhja dhe përballja me disë dy përqasjeve të ndryshme. Ne duam që lekët tuaja, se lekët tuaja nuk janë lekët e shtetit, i paguani taksa ju, në këtë kohë vështirësisht të vinë tek ju. Ai vazhdon të marrë ti shpërdorë. Tashi, mas 25 prillit kemi zgjidhje të tjera. Deri me 25 prillin ju duhet të ushqeheni. Dum zdum ne. Çelësat i ka akoma ky, përgjegjësit i ka ky. Megjithatë po ju them, ne kemi sot fjalën. Dhe fjallin për e përdorin për të propozu zgjidhje që të ndihmojnë ju. Së për e përdorin vëtë për denoncu dhe për të ngrejt gishtin, po dhe për të propozu zgjidhje që të ndihmojnë ju. Por dhe ju duhet të ngrejt një zërin dhe tjeni cikur që edhe mund, edhe Beharin, edhe Partinë Demokratike dhe opozitët dhe ta keni në kra. Se është kriminal që ju t'ju lejnë pa buk, t'ju lejnë pa asë një qindak gjep dhe dit për dit japin miliona euro për një grusht oligarkësh. Shalë të bërë në gjallë, të bërë në gjallë, se që nuk e di se të dalim. Ne sot kemi vetëm fjallën, ne e se t'eshe sigur që do bëjmë shumë gjana. Por sot kemi fjallën, kemi zërin për të ngritë,
edhe për të bashku, për të kërku drejta tuja. Kjo që po kërkojmë nuk është lëmosh, për ju është drejta ju. Është drejta ju. Unë jetoj vetë. Po, sotni, që ke emrin? Bermuda. Po. Jo, prej. A fënë fënë. Për nuk një bërështë. Në vujë të një vetë. Për kush nuk pëtë se a ka puni. A ke pension? Sa merë? 180.000. Me siguri me këto shpenzime që i këtë ashtë si adelë do të? Marë të të bonë në 180.000. Sa të shkojnë i lachet? Vetëm i tonë? Kusë mi bonë? Këtu në lachet tonë? Lachet në më kate. Ke kishën, pas kishën. Ne për pensionistët kemi propozuar të jepet një 20 bilek shtesë për këto 6 muaj. E di që se zgjidh problemin. Por të paktën për këtë maskë që ke vënë e për të la durët, kesh pak lek më shumë në xhep. Ne në datë e Kurbinit ne po i shohim edhe programin, edhe gazetarin i juaj që jo pasit, por shtesa jonë është shumë e mirëshme. Pse, janë faktet kryesore që i shohim që po i thonë edhe ju për në përstrisim fjallë të juaja, po i shofim ditën për djelë që në qytetin Kurbin, në qytetin Kurbin, unë jam bëjt privat. Jam shumë i gjinuar sepse e vete, më nëmë më e punuar tokën, të kërë të punuar tokën, i donë taksat, i paguim taksat, nuk shofim asë lojë mërësie. Shkojmë atje, taksat. Po ku është? Asë ujë, asë sen, asë rrubë, asë sen. Pra zhëllimi jonë, ka shku, jemi shumë të indinuar. Nuk shofim asë i loj shprese, asë i loj, edhe ku nashtë, edhe ku shkojmë, edhe më në kohëtje, pik, sikur jemi gjashtëm. Sikur jemi prinsë e gje. Po. Do në ti tardhë dhurat e vetë me ke si bujkë, si fermer. Po. E si ke punët këto mujë, më trego pak? Pasha zotin. Qa prodhën e qa shetë? Nuk prodhën sa për vetës, ashtë pak to kemi. Prodhon për dhe konsumon vetë, nuk zjerë gjëmë trekë. Për vetë, sepse, për duhet për qitë në trekë, nuk jarin të të, sepse mekanika ka shku se që sasi ne nuk mune shumë. Një herë kërë të vetë tokën, ka shku se nuk janë vlenë. Gjithë prodhimin, edhe si ku të prodhoj, gjithë prodhimin nuk jarin. Nafta ka shku i 1800 lekë. Pra, sa punime do toka, për thona, për njona, për tjetra, edhe kjo... Kjo në është gëndjerë. Si e kemë në zëti? Prejnë të reca. Prejnë, zëti prejnë. Për bujësin, ne kemi një plan që kemi fillu me e shpalos që ka linë nga nevoja tuja. Po. Dhe i plan përbohet nga disa pjesë. Pjesa kryesore është në shtetja direkte për fermerin. Po. Që në basë prodhimit merë një subvencione si që merë fermerin në Kosovë, si që merë fermerin në Maqedoni. Pjesë e kësaj është edhe paketa me heqë taksën në Rama mbi naftën, me që më përmende naftën, që është 225 për një. Pak të këtë pak, nuk thamë për heqë. Këto sot janë plan, nesë do janë realitet. Sigurisht në prejtë një betejë për para, që nuk do jetë e letë, po që me bashkime e gjithë shqiptarëve do jetë thellësisht e fituar. Ju më presim, ju përgëzëm, të ndjeshëm, sepse bujësia jonë, ajo nga. Faleminderit. Ajo nga. Faleminderit. Përshëndetje, ju përshëndesim. Besnik të cakoni që. Besnik si e? Si e ka shpia? Mirë. Qa e kja të cakon të... Po këtë jemi një. Jemi një. Reqo, unë kam qenë papun, jam i papun për momentin. Edhe atë thumanës, një fisin e një? Një jemi një. Një datë e se... Që një gjithi fatkesia. Sa koj e papun? Ta një përvjetrije këtë të më thamë. Ku punoj shë përfare? A punon për në trekti, biznes i vogël, unë vetën t'ime. Ishe i vetë punësun? Po i vetë punësun. U detyrove me mëllë? E mëllën prej edhe pandemija edhe nga taksat, privat qëtet që kishim, të mëllën të pregu më rata. Edhe të shimi të papunë. A ke familje? Po si? Sa fmike? Tre. Pe qa i manë të shi? Të shi papunë, prejim. Po na i leka, ke marrë nga qeveria? Asi loj leko, asi loj gjerë. Po nusja, po nëndiku? Asi punë, asi gjerë. Si e toni? Po të shumë me pensionin e plegjë. Pensionin e plegjë? Vetëm pështën e plegjë. Edhe të jetë të simuar. Shpine keni këtu në laqë? Shullatë. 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 Për, edhe këshu dhe më tonë. Jemi shumë keshë. Edhe gjithë popin që flasin këtu kanë halët njëtë si puna ime, se e para full që qytetit më tonë. Ani edhe unë tem që bëj gjira kështu kur kalesh futet e tregu, shiko se ka sa dush që janë shumë xhera në ekonomi. Bashkë, ne për planin ton për këtë situatë ku jemi sot kemi propozuar për ju që kemi humbur të ardhurat 160.000 lekë
në muaj për 6 muaj të ardhshëm. Ta hapin qesën për njerëzit dhe jo vetëm për oligarkët. E di që nuk mbulojnë gjithë dot nevojat e tyre, por të paktën është një ndihmë diçka minimale për t'u ndihmuar aq sa mund t'u ndihmoj. Tash 160 lekë për një familje me 5 veta, ty bashkëshortën e 3 fëmijë, do thoshti është ndihmë e mirë, është nuk është e keqe. Paktën diçka për t'u ardhur ndihmë. Edhe është plotësisht e mundur. Patjetër. Është diçka që mund bëhet nga shteti sot. Prandaj kam marrë sot që ata që s'duan të dëgjojnë të vërtetën, s'duan të shohin të vërtetën, ata dëgjojnë sa është e mundur për me zonën tonë. Ky plan është plotësisht i zbatueshëm po të kenë vullnet politik. Këtë do të them këna, si s'kam besim. Po të kenë vullnet, po të është plotësisht i zbatueshëm. Sot ne fjalën kemi. Nesër do marrin vendimet tona. Faleminderit. Kur ta largojmë këtë keqe. Sot kemi fjalën dhe sot po e përdorim fjalën për të tregu Shqipërinë e vërtet, të vujtjeve, se sot ju keni nevojë për ndihmë. Normalisht që gjithë kemi nevojë për ndihmë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Kam të vizë pak për shkurat. Faleminderit. Faleminderit nga zemra. Si kalon? Vejë maskën. Tirojmë, tirojmë. Po pa gjithë. Përparim dhe jamë. Përparim si e? Vesh të jetoj. Ka 3 vjetë që përken hek për i puni, kam punu një si asë mbi 30 vjetë, zanat, dhe më kanë hek një ta morë partijë e socialisti për hek për i puni. Ti qa profesion e ke? Hidraulik. E pëse të hoqen? Bëj një politike. Se s'kam votu në herë të majten dhe në një për i puni. Në këshem profesionin tatë? Profesionin. E qa bënë për këto 3 vite? Pa punë, një mas skandalioze. E kanë mush bashkin e Kurbinit dhe gjithë bashkin e vendit me njerës që marrin lekët dhe së shkojnë punë. Jenë bashkinit nga të bënë familjarë, jenë punësu njerës familjarë këtë, i gjithë se kush ka punësu njerëzit e familjes dhe. Që i marrin lekët e taksave të njerëzve dhe i qëjnë për roga, për militantë që nuk vinë një ditë në punë. I marrin rogat në ajerë. Kjo s'ka për ndodhë, t'ja fjallën. Kur të vinë ndryshimi, njerëzit, si mas profesionit, do shkojnë të shërbejnë e do paguajnë për shërbimi që bëjnë njerëzve. Jenë sas ditë që nga kanë promohet hunë. Edhe gjithë padrejtësi që kanë bëmë e largimet tjela do t'i vendhen. Edhe për shpinë t'ime që i kanë rrullë tjeglat që më rrashë i umena, jemi dinu më sot. Kam të dyrim parashikëm, të ndenu të të kam rrullë shpinë t'ime. Shteti bande ka menin me rranë që avë njerëzve që ndrojnë tjegullat, jo me arrestu kriminelit. Ne nga ka bërë me ikë për i veni e, i shala i kënër ditë të të. Me u majtë, e me u bashku, e me luftu se fundi për i vjanë. Dërëm pikë fundit, po? Jam disa këto që janë shumë. Stoci, si e zonë, me shtetë, si kalonë. Ju mirë? Pa të gjitha ato regullat që duhet të batu. Po ju mirë? Unë marru se kësa si e të sa. Jo, s'ka problem të e kena. Me ju rujt ju, po? Ka më njo, nuk ka. Unë nuk bujt fare, po për unë. Si jeni me shtetë? Kalojnë për zonë. Dobët, në kanë raskapit. Në kanë... Qa po me punë e shpisë që më shkujtë dhe atëherë? Jo, me lokalin. A, me lokalin. Ne kina pas në objektu, pronë të rashikua nga gjyshi, nga baba, ven. Edhe në morëm dhe ndërtimit, pagun faturën e duhur 20 milion tek bashkia dhe morëm dhe ndërtimit, kina marë para 10 vitër, ka 10 vitër, nga në vitër dhe bom ndërtimit. Masi bom ndërtimin, me leje. Tanë 20 milion, e egzistojnë fatura gjithë. Ka fatura bashkia. Edhe bëmë dërdes në ty. Kipamja. Dolëm në katin e tre. Dolëm në katin e tre. Nga katin e tre, pas të të mbetëm se firma që e patëmarë për të ndërtuar ikun të një patit, dhe ishëm për qedit gjysore. Pas taj, ndodhi kjo që ndodhi e tërmetit, mu nuk ma isha asiloj problemin. Nuk më thanë asilojt, dykur më gjenë një ndibanesë dhe më thot që se nuk gjenë me mba marveshë, që fa marveshë, da që bëjnë dërtesën, apo të marrë diku tjetër, ma e planshetin, ku kënë projektin, ku i kënë dërtimet, kur të t'i bëje, ata, jo ta po të të bëjmë marveshën për pjesën që kënë bëjmë. Mandati që i pagujtë, edhe më dhanë një, edhe më dhanë një qmim qesharak 200 milion lek, unë e kundërshtova dhe shkova të gjukata, ata, ditën e martë, ditën e mërkurë ka qenë e ndibanesve, ditën e djerë në gjithë, vinë tankët, ushtria. Kërkova, i thash, kush e drejton operacionin, japi një dokument.
që unë jam përfaqësuar që do të përprishim ndërtesën. Atëherë unë tash më jep një ndërtesë. Ata kundërshtuan bile natë ditë rastun arrestun të vajnë tip të vezë të dhe motën pa asë dhe një lojë arsye. I morë një qunë atje për teror, pas ta e shumë. Edhe, ka që mbeti kjo punë. Që nga ndonë që nga jo ditë? Që nga jo ditë, dhe në sotë unë jam rrugë madhe, selektive, për vetë më nërësye sa të kënë shkuë, kënë shiku listat, kush ka votu, ne nuk ne jemi një fisë që nuk shkojmë majta shtatë, nuk kemi dalë për votimë, ata pastaj, kretë këto nga këtu është 6 dëllim e të shikuar e gjyshit e kasë të gjysh dhe imja, në të 6 dëllimet ne nuk kena shku pjesë. Për vetësu, shi. Edhe bashkia që është tokën tonë, edhe palati të ka qenë tokën tonë, edhe atje lartë kena shumë, ta nga thamë kur gjau, kishëm të shima shkërkun, qatë bëshës. Një botë të marrë veshë, urdo zonjë, shtroje projektin aty, në të këto mu të ti një palatë të të marrë në vetësën, a metrët 4 orë, edhe unë pastaj jam dakord. Pastaj i bëra ofertën detyreshë endit banesë, janë edhe të dy kate gjysë lanë, merën i të futin njërës të pastre, futin i mrena, bonin të dyllën e dhe futin i mrena. Ata, jo, thanë është, po kush e jepë të urdhër për ta prish? Edi Rama. Jo, i fillimisht nuk e letra, pastre kërë qyta letrat, jo, ka thanë Turku, kur bizetoha me Turku që e për ta marë me qëra, në asë një mbjërë, thanë nuk e thanë me prish. Pastaj thonë, ka thënë ai gjati, e ka thënë me dorë kështu. Pse me dorë, ai fornë është ai kipë, pas të ato vënë lekë në dasëm, e prishën, gjelën këtu rrugë madhe. Do të temë dhe i tjo tjetëre që është bërë selektive kretësisht. Një palat atje, dy familë kënë kushrive të mi nuk kënë marë asë një lekë për të tërtesën, për i parim, të gjithë tjerë dhe këtë tu është ndarja ma madhe. Ore, zoni, dërdojnë më shpitalin, se s'kene, e hina një rrëf që s'kene shpital, ju të gjithë. Hajtë një mërë një akte, bëjnë shpital për momentin, e mos e prishin. Ata, nuk pyte në atë rrasi. Selektive i kam bëhë prishet, selektive i bëjnë dëmë shpërblimet. Gjitha, është të mërë. Kjo që i kam bëhë këtu ke familja juj, me pronën të uj e kam bëhë në vendet tjera, është e palishme dhe kriminale. Êshtë kriminale. Unë e di që shumë për këtyne i bëjnë politikisht. Ta një fjallu jam. Kjo aferë do të trajtohet edhe penalisht, edhe nga pikpamja dhe shpërblimit për ju. Për këtë ju jap fjallë. Unë jam në procesit. Dhe nga ana penale, po ju them që nga i pari këri fund, kush e ka dhe në urdhërin, nuk do t'i ndahemi deri sa gjukatat japi drejtësi. Falem deri. Për këtë ju jap fjallë.